Këtë të djelë, besimtarë të krishterë ortodoks në durës, janë mbledhur pranë kishës Apostol Pavli dhe Shenasit për të këmtuar të djelë në 12 Mateot, ku në qëndët të shërbesës ishin vepra që duhet të bëjë dhe besimtarë për të fituar parajsen. Në këtë nëre djelë asot me për besimtarë të krishterë ortodoks, ju referua veprimeve të tyre në përputhje me urdhëresat e Jezu Krishtit. Në meshu tha se çdo besimtar ortodoks duhet i bëj vetë se ti pyetjen. Çdo të bëj që të fitojë jetën e përjetësuar. Këtë pyetje njeriu i ja drejton së pari Perëndis dhe padyshim edhe vetës së tij. Përgjigjja vjen nga Perëndia nëpërmjet lutjes, nëpërmjet komunikimit shpirtëror për të, duke lexuar dhe duke kuptuar mesazhet e Perëndis në zbulimet e tij hyjnore dhe më kryesorja, duke jetuar një jetë sipas vullnetit të Perëndis. Megjithatë, përgjigja përfundimtare mbetet e Perëndis, pasi ai ja është i gjithë dituri. Besimtari duhet të ketë predispozicion për të kërkuar Perëndis të trashëgojë jetën e përjetshme, por dhe gatishmërinë për të pranuar përgjigjen e Perëndis, sidoqoftë ajo. Ndonjëherë përgjigja që na jep Zoti nuk shkon sipas interesave tona. Nevojitet lutje dhe për që të pranojmë përgjigjen e Perëndis. Egoizmi dhe shumë të metët të tjera rëndojnë që e një njërzore dhe shpesher pengoj njërjun për të dëgjuar dhe pranuar përgjigjën e përëndis. Një element tjetë që e pengoj njërjun për të dëgjuar dhe pranuar këtë përgjigje është posedimi të mire dhe materiale, sepse konsiderohen si element të shpëtuos njërjut. Disa njerëz e konsiderohen përëndi shpëtimtar, nërsa disa të, të tjerë i varin shpreset e tyre vetëm të këtë mirat materiale shpëtimi është që të dëgjot përgjigja e përëndis, e cilë afrohet në përmjet shëmbujve të personave të shenjtë, tekseve të shenjta dhe pa dëshim shfaqis e përëndis në vegimit hynore. Komunikimi me Perëndin është komunikimi lutës, adhurues dhe shpirtëror. Në këtë mënyrë, mesazhi kyresor që besimtarët e krishterë ortodoks morën gjatë ditës së sotme është se njeriu duhet të përpiqet të jetojë një jetë sipas vullnetit dhe dëshirës së Perëndis, dhe t'ia besojmë jetën tonë atij, sepse të pamundurat për njerëzit janë të mundura për Perëndin.